Qindra bizneset të kryeqytetit janë gjendur të surprizuar kur një njoftim i zyrës së taksave vendore të bashkisë u ka bërë të ditur se janë debitor madje dhe me kamadvonesa, edhe pse i kanë kryer pagesat e detyrimeve. Shkak për këtë situatë është bërë një rivlerësim i xhiros së aktivitetit. Ky rivlerësim është bërë pas informacionit të rifreskuar që Drejtoria e Tatimeve ka sjellë për bizneset e kryeqytetit pranë bashkisë. Kjo vjen për efekt të një rivlerësimi që ka bërë vendimi i Këshillit Bashkiak, që nuk më duket se ka ndonjë sens, pasi unë nuk kam parë që një VKB të ketë fuqi prapa vepruese, do të thotë që të ka dalë në 2024 dhe të ketë rivlerësim në 2023. Në atë dialogun që kemi pasur me bashkinë është referuar duke justifikuar që neve kemi bërë një rakordim me vonesë me tatimet. Ekspert të fushës thonë se rivlerësimi me efekt prapaveprues është një praktikë që duhet apeluar në gjykat, pasi asnjë rregull apo ligj nuk mund të ketë një efekt të tillë. Shumë profesionistë të lirë janë të habitur sepse dhe atyre ju është rritur taksa e bashkisë dhe ju është rivlerësuar me arsyeën që janë profesione të lira. Rivlerësimi është nonsens, po akoma më nonsens është gjoba dhe interesat që shoqërojnë këtë rivlerësim. Se në qoftë se më ke rivlerësuar me vonesë, nuk është faji im, nuk është faji mos funksionimit, bashkëpunimit midis tatimeve dhe taksave vendore. Por unë jam e detyruar të pagoj dhe një gjop dhe interes për një detyrim që unë nuk kam që në djeni ose nuk ka qenë e shfaqur tek mua thjesht në momentin që u bë rivlerësimi. Amollia e krijuar ka bërë që në sportelet e bashkisë të dynden bizneset për të kryer pagesat shtesë, të cilat kanë ardhur për shkak se institucionet publike nuk rakordojnë të dhënat në kohë reale.